është asociacioni. Mendon se kjo situatë mund vi? Jo, dëgjoj. Mirësh, kjo ka qenë historie që ka treguar edhe kosovarëve për një kohë gjatë, po që është e pavërtetë. Të gjitha këto krime. Un jam pjesëtar e këtij komunitetit. Që nga viti 2013 po ju japi një rast edhe po e citoj ti kish sërm nga ajo pjesë. Ka pas zgjedhje lokale në vitin 2013. Nëse ju kujtohet, ato u dashmoshty për një kohë sepse figura po ashtu me maska, janë këto bondat fashiste erdhën edhe i konfiskuan të gjitha kutitë e votimit. I thyen madje po. I thyen. Ne marrëveshje mrapa sipas rada trajtuar. Edhe me tolerimin e pushtetit të shtetit të Kosovës, unë jam gazetar. Ashtu ka ndodhur, pra ka ndodhur me tolerimin e shtetit të Kosovës, i konfiskuan kutitë e votimin, mrapa saj ka qenë Bratislav Dikić, ish komandanti i gjandarmerisë serbe, i cili po ashtu është dënuar për puçin në Malzi në vitin 2016. Vërtet janë. Për kësi rendi po më thuhet, ishte një tendencë kushtrim që të na paraqitet ne në Kosovë një lloj integrimi, kinse, një integrim, dhe shkoj Edita Tahiri në me pikafe në Dolçevit, të nesër mu dëgjë Dolçevita, pasaj shkoj me 1 dhjetor 2016, shkoj në Hotel Sasa, edhe Hotel Sasa u dëgjë, shkoj Hashim Thaçi, kinse po pikafe në Gazivot, të nesër mu gjume bomba, jo? Dozo, këto kanë qenë farsë. Nominalisht kam pas ca uniforma. Aleksandr Filipovici ka qenë njëri i Vulinit atje. Ai ka qenë me mision së bashku me Radojqicin, i kanë udhëheqë këto grupe kriminale, edhe sot i udhëheqin këto, me misionin e vetëm që të parandalohet çdo formë integrimi dhe normalitetit atje, me misionin përfundimtar që të mbrojnë interesat e shtetit sërb, që ajo pjesë të mbetet faktikisht e pa integruar, të jetë e pasigurt për demokraci dhe pluralizëm politik, dhe të jetë vatër krimi. Edhe këto i ki të gjitha këto krime, të zonë mes tyre kanë qenë edhe 208 pjestarë sërb të FSK-s që ju kanë nështru këti presioni dhe kërsimit, edhe kjo kanë dohtë pas një deklaratet të pikisht të këtyne figura politike, dhe njëri nga to ishte Gjuriqi, që tha që ata, tha që jënë të integruar në FSK, nuk janë sërb tamam. Dhe kam mjaftu ajo deklarat që kandidatve nga komuniteti sërb, edhe në FSK të kërsnohen. Dy sërb janë arestuar në kufi gjatë procesit zgjedhor, pikrisht tash, para zgjedhjeve, në aludimin që ata punojnë kundër interesave të komunitetit sërb. Njëri nga ta, pjestari FSK-s, tjetëri ishë polici Kosovës. Pra, jenë akuzu se janë të afërt me qeverinë e Kosovës dhe sot i kinë burgë në parapurgim. U dëgjën mbi 60 raste të djegjeve të veturave ndaj qytetarve dhe as kush thot janë ca që po bënë qeveria Kosovës. Ta është qështja me koordinim, apo koordinim. Se ka të arestuar, njëri nga ta që ka qenë përgjes në komunë e Zubin Potokut, Milovan Božović, a i ka qenë me i rëzikë shumë atje, a i ka qenë kapoja i Zubin Potokut bashkë me Ivo Vucinicin, në fakt, ajo është arestu, ka dhe tjirë, do të ishte këj grupi popi, që po ashtu ishte përgjens në Mitrovicën e Veriut dhe Leposavec, po ashtu janë arestu, po janë edhe ca tjirë të gjithet Kosova i din me emra, ikun shpesh në Serbi, andej Leposavicit është një hotel i Radojqicit ku këta zakonisht pozicionohen, dhe qeveria Kosovës i ka këto ato informacione, ata me maska që ishin adit, nuk janë qytetarë të Mitrovicës e Veriut. Janë të ardhur nga komuna tjera, i ka shfaqe dhe zoti Kurti me emra, unë i di dhe ca emra tjera, po përgjecë për atë organizim adit, ka qenë Stevan Pavićevići i mbrojtjes civile sërbe. Këto e në grupe që nuk dalojnë mes shqiptarve sërbe. Ata sulmojnë gjithë qka, një për t'i mbrojt interesat qeverisë sërbe, dhe dy për të parandaluar çdo prezencë të shtetit të Kosovës. Okej, le të ndalemi pak në vijim të trashë, nuk e di nëse pat të reagim Krestiqi ose jo, Escobari dhe